Zi për reperen e famshme, Babai përplaset nga një makinë në rrugë. Zi për yllin e muzikës rap dhe këngëtaren Nicki Minaj, babai i saj 64 vjeç, vdiq pasi u godit për vdekje nga një makinë në Nju Jork Siti. Maraj, emri babait të saj, ishte duke ecur përgjatë një rruge në Mineola, në Long Island, në orën 6:15 pasditen e së premtes, kur godit nga një makinë me shpejtësi e cila më pas u largua, tha policia e qarkut në sau. Maraj u dërgua me njerë në spital ku u shpalli vdekur të shtunën. Minaj 38 vjeçë lindi Onika Tanja Maraj në Trinitat Tabako dhe urit. Këngëtarja dhe reperja së fundmi nuk ka lëshuar asnjë koment për ngjarjen dhe madje nuk është e qartë se cila ishte marrëdhënia mes saj dhe babait të saj. Dëshmimtarët e aksidentit nuk ishin në gjendje të siguronin një përshkrim të saktë automjetit ose personit që ndodhin timon dhe pse policia kërkoi informacione nga publiku që t'i ndihmonte për të përshpejtuar hetimet.